Vajzat e ping-pongu të TUT-s me rezultatet e shkëlqyera të arritura në aktivitetet kombëtare dhe ndërkombëtare gjatë vitit 2014 kanë rikthyer traditën e shkëlqyer të ping-pongut në Durrës. Si në kampionatin ekipor dhe në atë individual të ping-pongut, TUT-a nuk njohur rival, duke u shpallur pas disa vitesh kampione e vendit dhe nxjerr tre vajza kampione kombëtare në të gjitha grupmoshat. Liridona Rexha, kampione për grupmoshat para të reja, të reja dhe 21 vjeçar. Alba Xhupi, kampione për para të reja dhe të reja, dhe Emirieta Isufi, kampione për të reja dhe të rritura. Musa Tërniqi, dikur kampioni pa diskutueshëm me TUT-n, sot trajneri i këtij ekipi për Adrianet u shpreh. Viti 2014 ka qenë mjaft i suksesshëm për ping-pongun e Durrësit, sepse në të gjithë grup moshat, para të reja, të reja, 21 vjeçar dhe të rritura, ne kemi dalë kampion si ekip edhe si individ. Që unë mendoj që viti 2015 do jetë të gjithë titujt prapë do jenë të TUT-s Durrësit, dhe për shumë vjet me këtë ekip që ka Durrësi me të gocat të reja do dalin shumë vjet të kampione, por unë mendoj domethënë që kam qejf shumë domethënë që të kem sukses në arenë ndërkombëtare dhe për atë po stërvitem. Njëra prej kampioneve të TUT-s, e cila fitoi në tre grupmosha të ndryshme, tre tituj kampion gjatë këtij viti u shpreh. 2014 ishte një vit shumë i suksesshëm për karrierën time. Dola kampione për tre kategori të ndryshme, si që ishin kampione për 15 vjeçarë, 18 vjeçarë dhe për 21 vjeçarë. Kjo ishte edhe një vit shumë suksesshëm për mua që besoj se do vazhdoj dhe vitet e tjera. Çfarë premton Liridona për këtë vit në aktivitetet që ju do të zhvilloni? Me mund dhe me punë mund të arrijë gjithçka. Ndërkohë, edhe në aktivitetet ndërkombëtare, vajzat dursake të ping-pongut u paraqitën mjaft mirë, ku në lojrat mesdhetare me pjesëmarrjen e 13 ekipeve kampione të mesdheut, TUT-a u rendit e 7-ta, ndërsa në kampionatin ballkanik TUT-a u rendit e 5-ta midis 8 ekipeve pjesëmarrëse. Rezultat ky që arrihet për herë të parë.